evrei, alameteve të Ramazanit të mirë, është që besimtari ta ndije në zemrën e vetë kënaqësinë se pse ajo është duke agjëru. Kënaqësinë që Allahu ja mundson me agjëru, siç jam duke e përmend çdo ditë. Vallahi, nëse një besimtar nuk e ndin veten të privilegjuar, nëse nuk e ndin veten se Allahu ja ka dhënë një nimet që sot u ka çuar agjërueshëm, vallahi, vallahi agjërimi i tij nuk është diçka ndërgjegjë. Na kur qohemi, nëse nuk knaqemi, nëse nuk kemi qef, me thonë, alhamdulillah, që sot të qova agjërushëm, jam sak salem, s'kam kur gjohë, dhe muj me agjëru, dhe të kjo është kulminacioni agjërimit të mirë, sepse kjo person reflekton energji pozitive të këtë gjithë. Knaqësie veçantë, dhe ndin dhe shion, dhe këtë knaqësie e ndonë me të tjerit. Njëri cilë është i gzumë dhe në qef, qka ban, i gzonë dhe i shtinë qef edhe tjerit, apo? A i cidi është bu pishmam se ka danë dë njënë sëpse është me Ramazan, a edhe tjertë mundot mi bu pishmam, sëpse a i reflekton energji negative të këtjertë. Edhe tjerve u abam bajat këtë ditë të madhe, këtë ditë agjerimi, sëpse a i me sjedhin e vetë deshtëm apo nuk ndeshëm do të ndikon negativisht të këtë tjerit. Hajde të reflektojmë energji pozitive të kënjëri tjetëri, të knaqë me gjdo dit, banë njetë më knaqë me këtë dit. Banë njetë më knaqë me këtë dit. Parëzit vëllaj një gjemat një. I tha mune, kanë në skuqë diçka, o thotë kur gjohë s'kam, kam gajle më s'taprishe. Shtyp jam ka ip që kaqë. A di shfar mërzije njëri kishtë? Jo pësë është i smund, gajle se kam se m'karë shtyp jam zotë. Për kam gajle më s'mabere punë të aprishe. La ilaha illallah. Një në moshën, në vjetë, qëfar sikleti më stibojva ki ta prishës e zdo. Tho shune nëse t'ka hi, pe ki farz me prish. Farz e ki me prish, sepse dëmto shëndetin tëndë. Jo pëta qëfar farz e leja të. Zdo me ni. Dashurik, natësi, merak. A e donë Ramazonin dhe agjërimin, po kështu silët me ta. Dhe Allah azo gjelu a lecon këtive. Në mosh të thellë, që vetëm vjetë me akshin, mi thonë, të edhe i që kur gjo mos me pas, dush me mendu djerë si oqa, mi thonë, ma Ramazana mos mi thonë. Sëpse mosh, pleçni e thellë. Ama dashuri e madhe dhe e flakt, nda e gjërimit. Ku imi na me këtë dashuri? Sa e ndim na vetën të knasht, kur qomi në sabat dhe dalin prej shpis, me njës ditën me ibadet, me namaz, me ndi vetën njerëzit më të lumëtër, më të knasht, në dunjo. Më të lumëtër dhe më të knaqë dë njo, e ki familjen rëdhë vetës, e ki e vladën rëdhë vetës, ki qka më ongë, qka me pi, ki ku shkon gjami mu falë, ki siguri o gjëmatë, edhe kjo mirësia Allah të së gjelë. Para me ndoni qëfar Ramazoni kanë muslimantë në vendit ku ka luftë, para me ndoni qëfar Ramazoni a gjërimi kanë vlaznit e tonë refugjatë Sirian. Sirian, gjemu më lemrojnë prej hunë e hëtësërës, po thonë se, po më thonë se, qika të voglë atë cëtë, apo djemë të voglë të cëtë i hupin, nonën edhe babën, jesin të natë, që kami u bo, arap, zdin, as ku janë, as pare nuk ka më vete, as ditë folë, cull i voglë, gjithë cull, 6 vjetë, ke më vete. A? Ko është gjymërt në kionë, ko është gjymërt në kionë? Na, në kësi raste, është momenti që me i kalzu gjëmërt në kënë Ramazan, ju thash, dhe këtë për shembol e thamë, gjithë të adini, thash gjithë qka janë, krejtë të shpja e me i marë, unë i kam 5 sula dhe edhe 10 në të bonë, 5 mejtë në të bonë. Ha? Ku është gjëmërt në kionë? Tha, site. Ku është gjëmërt në kionë? Ebu Bekri Radela nuk ka kalzu për yrënek, se si duhet mundësi dhe njënë momentin kësi raste, se kalzeket për të luvdu, se ama s'kushon, asë zëngin nuk jam. Ama i kalzej që në Ramazan thejnë do ligje, në Ramazan nuk shiren do pun, në Ramazan hjet edhe bërgjë me dhonë, sadaka, puna madhe, a him bërgjëna për saltanat, him bërgjë për me bo darësëm, me shkum pushim, me bleker, a him bërgjë, o vlazni. Dhe im bërgjë në Ramazan me dhonë sadakon. Da e lajë masë Ramazanit. Si e lajë qefin tem kur marë bërgjë për qef, dhe marë bërgjë dhe me dhonë sadakon ma shumë në Ramazan. Da e lajë.
Dhe marë bërgjë mi ndimu një vlaj tem në Ramazan. Ka mi ndimu, ka punë në zarë. Dhe marë bërgjë me marë një vlaj më në kujdes. Ka me marë bërgjë me apagu qiran një muslimonit në Ramazan. Mi thonë Ramazan mëse baj gajlën e qiras. Së mujt 12 muja, ama një mujt ka me të apaguit. Gajla e më është një mujt. Ka me marë bërgjë të një dyqan, ka me thonë Ramazan që këti muslimonit qka të dotën e të marë të dyqan jatë. Unë e paguj. Bërgjë në të shkruje, da e paguj kapak kapak. Sepse kur mundet për gjitha saltanatët mi marë, mundet edhe për këto punë, nuk po thamë farzë. Keni kujdes, hap një vesht me mikrofonëm të fonë, nuk po thamë farzë me marë bërgjë për me bo mirë. Është mirë dhe lejohët. Dhe na kështu të andim, ta e përjetojmë dhe jetojmë Ramazanin. Dhe mërë shumë i natë, kur thamë, disa thmi të Arabëve kanë marë si Macedonët, jo muslimantë, sepse s'kimi pas ku mi quë, la ilaha illallah. 300.000 musliman në Shkupë, thmin e muslimonit me marë, një jo musliman në shpinë e vetë, vallahi kështu plasë. Ato nuk mujnë me konë ma zë mërbutë se na, asë ma gjimertë se na. Ama kur na e këshirëmi vetëm qefin tonë, kështu Allah i na poshtronë, kështu Allah i na e mërftirën që jo muslimoni mu bo ma gjimertë ma zë mërbutë se na. Kur on pyte një qike vogël 6 vjetë, na mësë me konë gjimertë. Paramendoj qikën tonë dhe qatër 6 veçarë me konë. Ajde paramendoj ashtu. E ne më butë si cia është kopratës në Ramazan. E iqë mësë më në e një për njëri tjetër mësë me pasë gajle. E dhe delë më qëtë frajrëllë, kënë jam Ramazan e qalome. Ja vëllaj, s'kira a gjëru si du, si dregull të qka. I në adët me në ardhë, sëpse ne imi mali musliman, kemi thotë që mëjmë Ramazan edhe kështu musilë. Zemrat me në obo gur. Son regull diçka me Ramazanin ton. Son regull, nuk kemi mirë diçka. E imi të nejtë pa buke, jo a gjërushëm. Nëse na kështu i kemi sirën dhe tërbijen me Ramazanin. Para me ndoj që i kënë ton dhe 6 vjeç. Me me në rrugë panon e pa bapë. Mësë për pas shka me ongër, e mësë mu më qartë mija, mu bo për psikolog. Pse 40 ditë s'ka pas kush mi folë, s'ka ditë kur zhëmë e folë. E nga muslimani, e vëllasimi si duhet. Ta përmisojmë vetët dhe të fillojmë me manifestu agjërimin tonë me fjale me vepër, jo me palavra me shqit mend. E një qike jona, bije jona me mejt 40 dit, e më shelt me një dhomë se s'ka dit me kanë me folë, qka me folë. Se nga gali se kimi, dertë se kimi për një një tjetërin, nga miti qalëmi e saltanatin, telefonat me në mlejt dhe ndryshmi një gjami, për asër gjamis, për musiman nuk je gjendje 100 dinar me i dhomë, qëtë palavra masane, e ti Ramazan li. Allah e në përmisov gjendjen, ama kështu nuk është në regull, na duhet agjërimin ton të manifestem me vej për e me fjallë, si në kojnë e si agjërusë.